Depoja qendrore e Barnave pritet të jetë një hapësirë prej 2385 metra katror, duke përfshirë aneksin prej 305 metrave katror. Punimet të cilat kanë nisur sot në zonën industriale të Prishtinës pritet të përfundojnë brenda 180 ditëve apo 6 muajve. Që nga privatizimi i Farmedit në vitin 2005, bornat në Kosovë janë mbajtur, se s'po mund të them janë ruajtur, në ambientet pasigurta, të papërshtatshme me lagështirje dhe ujë. Hapësirë administrative, ndërkaq tjetra do t'i përkushtohet ruajtjes më të mirë të mundshme të bornave në vendin tonë, që paraqesin interes jetik publik. Për më shumë se 20 vjetë, barnat janë ruajtur në ambiente as pak të përshtatshme për ruajtjen e tyre, në një ambient tash që janë rreth 1000-1100 metra katror, që nuk i plotësojnë kushtet, dhe më në fund po ndërtohet një depo e re qendrore, e cila do të jetë depo moderne, përveç kushteve teknike të cilat do t'i plotësoj, do të jenë të instaluara edhe sisteme të ndryshme digjitale që do të mundsojnë përveç ruajtjes së barnave edhe menaxhimin e distribuimin sa më të mirë të tyre, jo vetëm në spitalet tona, po në të gjitha komunat nëpër QMF e ambulanta në mbar Republikën e Kosovës. Ky projekt synon të garantoj kushte të sigurta dhe standarde ndërkombëtare për ruajtjen e barnave.